Po nis këtë fjalë me një solidarizim për popullin grek, për fatkeqësinë e shkaktuar nga zjarret masive, për cilin ngushëllimet tona dhe i bashkohemi dhimbjes familjeve që kanë humbur njerëzit e tyre të dashur, dhe sigurisht lutemi për ta. Edhe Ministria e Mbrojtjes, edhe forcat tona të armatosura që kanë sot mbi vete përgjegjësinë për emergjencat, për përballjen me emergjencat civile, do të vijojnë të angazhohen edhe do të jenë pranë komunitetit për çdo lloj kërcënimi ndaj sigurisë tyre. Emergjencat civile janë pa diskutim fronti ynë i ri i luftës. Sigurisht që kjo kërkon gjithashtu edhe mjetet, edhe teknikën e duhur dhe të domosdoshme. Kohët e fundit kemi futur në përdorim një teknik të re që përdoret nga helikopterët për shuarjen e zjarreve, dhe kjo e ka rritur kapacitetet tona 7 herë më shumë nga hera më e mirë ose nga vjet kur përballonim zjarret masive që ran territorin e Shqipërisë. Këto mjete që janë të ekspozuara sot këtu janë shumë pak, janë vetëm një pjesë e kapaciteteve që ne disponojmë. Dhe shumë të tjera, siç e dini, ndodhen repartet e forcave tona të armatosura dhe janë gatishmëri të plot. Ajo që është më e rëndësishmja është njerëzit. Ju që i përdorni këto mjete. Ne, me forcat tona të armatosura, disponojmë edhe personelin më të përkushtuar dhe më të mirë trajnuar për t'i përdoru këto mjete.